Kam qenë, herën e parë kam qenë vitin 2016, bashkë me muzikantin tim Farukun, edhe kemi qenë qëtash vitin i kaluar nëntor, dhe të 2023 nëntor. Kemi ne rreth 3 radhë, edhe kemi shëtit, kësaj radhë kemi shëtit gjitha vendet ku ka shqiptarë në Australi. Kemi zbrit në Adelaide, kemi shku në Melbourne, kemi shku në Perth, se dillë një qytet tjetës, Brisbane, që është të diqka. Që që në karo, po thyshin krejt qytetit, Sydney nuk kemi qenë, se dhe Sydney ka shqiptarë, po nuk kemi pas mundësi se do ashtë kemi u këthi për Kosovë. Me të ndrejtën ati është ndrysh në Australi. E kam cekë dhe një vend, një intervjiz dikon tjetër, kom taku njerë si s'ka nashi 30 vjetë. Dhe më thonë, ka shku, ka 30 vjetë si s'ka në Kosovës, në Shqipërisë, ka Shqipërisë, ka atë Kosovës, të mali zitë krajës, pjesa ulqinit krajës, ka shumë. Edhe me të thonë drejtë, kur jam kënëshim e najtë Kongës e diska që janë Kongë, këto patriotike, pak ma që prejkon ma në shpirtë, bërsa që i kom pavë të kajtë. Edhe mundisha vike keq për tëna, jo keq në kuptim të keq, po që s'kanë mujtë ma ardhë se mundësit e tyre ku dionë. Po mikpritin e kanë njështë zëkunisht mirë, presin mirë, jo njështë dashtë në tafërt, edhe që është ma më rëndësi se cilë i të tirke për vetin darë, ka ditone, ha ditone, si këshin qef, e nishtë ndështë ta vetën ofër familjes të në, ose na që kemi arpi Kosove. Po përse që edhe në Evropë është mikpritja e njëtë, pasi që shkën më shpesh? Nuk me medalonë, për shumë, se shqiptarë jemi ku dhe që shkojme, kemi atë mikpritjen, po flasë për një lakësi shumë ma dhe që është në Australi, për shumë, kontinenti fundit i botës. Po në vendet tjera të Evropës, ku je më shpesh? Je edhe në kontinent tjetër, edhe në Amerikë? Po në Amerikë jemi shumë shpesh, po isha në mujnë shkurt, festat e pavarësisë Kosovës, edhe një pjesë të marsit që e festojnë atje. Kemi nejtë rrëth një mujë, prapë me sonit, gjithë mund jemi muzicinit e ti me Farukun bashkë. Edhe aty më karo si vjetë me shku komplet Amerikën. Në karo përshamë New York, California, Arizona, Seattle, që i bje një pjesë ofër Alaskës atje naltë, Dallas, Michigan, po thuj se krejtë qytetet kryesore që jetojnë shqiptarë në Amerikë. Edhe atje janë shumë dashtë të njerëzit, shumë mikpritësa, të bojnë më një shumë mirë, që ka është të veçantë të ty në që janë krejtë janë me Shqiponia, krejtë janë me plisat barë, dhe të amonë, që me thonë, shqiptarë janë, po unë e një thëmë, të amonë shqiptarë, po me tradita të tyne. Ato këngët e gurbetit, po besoj që janë ato që ndezin gjithmonë atmosferën, si të mas kur je në diaspo. Po, ato janë të bojnë më një pak më mirë dhe gjithmonë e morim ka një gjamadan, kështu se ka një shok të që janë koleksioni tirqeve të quja, shtu. I veshim edhe njëna shumë komod, njëna shumë radhë me ta njerës. Janë shumë të mirë, da, shtu. Edhe shu që zëtë i kam punë se cilë i mirë, ma mirë si tjetëri, se kam punu shumë. E prej i krejt këtëre vendve i përmende që i kanë edhe punët mirë, janë shumë punëtorë zakonisht, në cilin vend janë më të mirë me bakshishe, pas që si shëshri e tim që kemi qef me e bakshishe. Shqiptarë një ndurë shlirë. Kemi të shlirë, a? Kudë që janë një ndurë shlirë. Pa, disi është unë nuk, më i me thonë për shumë bakshishe, se në Amerikë është një sistemi i bakshishit pak më ndryshe. Ati i bëjmë për shumë, i ka $100, shkon i bëjmë single ka një. Edhe shto $100, një trashti për që i kaqë, edhe kështu i helin, edhe kur bin doken shumë. Pa ta bojnë ma shumë për show, adin shto për qif, për me knoq, edhe artistin, edhe njerës tjerë më doke ma interesant. Po, New York është, New York në veqaj se kam nejtë shumë New York, kam punu shumë New York, edhe vazhdoj atje me punu me ata njerës. New York kërë edhe New Jersey, me gjithë sa tojnë një vend, po fujse, i vlerësaj për këto që thetin.